Letë shkojmë tani tek politika, po dhe tek ty personalisht. Me thënë të drejtën, do kisha qenë shumë i lumtur nëse Parlamenti Shqiptar do kishte pasur jo 10 si ty, po minimalisht 1 do kishte qenë shumë interesante, se më tregojnë që rezaton shumë pozitivitet dhe njerëzit të duan. Imagjino, përfituro, ti je në legjislaturën e tretë, je deputete 3 herë në Parlamentin e Kosovës. Është Parlamenti i Kosovës një ambient i vështirë për ty, apo atje shkohet mirë, ja burra e gratë mira, edhe e kanë për zemër dhe në interes real çështjen e Kosovës? Në fakt, unë jam tash në mandati e 4-të, edhe praktikisht do gati 12 vite jam në niveli qendror. Kosova është një prej vendeve cili ka ofru komunitetve, do më thënë, jeta shumë mirë. Na, do më thënë, unë si profesuese e bëshnjakve, edhe se cili komunitet e tjerë, kemi drejta cili kemi garantuara me kushtetut, edhe këto është një prej kërënëria e madhë, sepse unë e di se asë një shtetë në region nuk kanë drejta cili na kemi. Tash implementimi i drejtave mu me qenë ma keqë, ma mirë, por prapë se prapë jemi akomoduar shumë mirë, edhe unë gjithmonë kam përmenë se unë nuk kam shteti rezervuar, unë veç një shtetë kam shteti Kosovës, edhe unë jam të punu për shtetin shumë. Jemi të mundu qdo ditë për me bo Kosovën shteti maj mirë, maj pozitiv, maj fuqishëm, edhe unë mendoj se jemi në një rrugë shumë mirë. Jemi të punu, unë, Parlamenti Kosovës është një vend shumë interesant, edhe është, normal është vend kur ndodhë gjdo gjë në Kosovë, edhe unë mendoj se deri tash unë jam shumë kënaqër, dhe më tonë, unë mendoj se kemi ndryshu shtetin shumë në rrugë pozitiv, edhe jemi të punu gjdo ditë.